Kjo është deklarata e presidentit Serbis pas marveshjes në Bruxelles dhe Ohër. Vi ste dhe primenju e të satë. Të e planu i neke odrebe planu? Nešto da, nešto ne. Jasno sam rekao šta ne. Svima. I Macronu i Šolcu i Blinkenu u licu. I oni šta vam kažu? Šta da mi kažu? Šta da mi kažu? Kad vide nekoga ko je odlučan i gleda ih u oči, direktno i kažem im to 10 puta, šta da mi kažu? Kjo deklarate përshkruan qasjen e këti shteti për tashe një kokash i dialogut. Me 28 shkurt në Bruxelles dhe me 18 mars në Ohër, Vučić iku nga nënshkrimi, ani pse thoshte se është dakord me marveshjen. Ai në vazhdimsi e shkeli marveshjen e Bruxellit për cilën thoshte se është dakorduar. Për më pak se 6 muaj, pas marveshjes që në mënyrë decidive thot se Palo do ta respektojnë pavarësinë, autonominë dhe integritetin territorial të njëra tjetrës, ajo u dërgoi letër vendeve të BE-s kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, si dhe përgatiti dhe financoi sulmin terrorist të 24 shtatorit që kishte për qëllim aneksimin e Veriut. Pasi u dëshmua me prova pjesëmarrja e Serbisë në sulmin e dështuar terrorist, ajo u ftua në Bruxelles, ku sërish për herë të tretë tradhazi iku nga nënshkrimi. Në Bruxelles, Vučić tha se përveç pavarësisë, Serbia nuk e nje as integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Rekli dakle tu jedinu rezervu, ona se tiče članstva Kosova u jedinim nacijama, nezavisnosti Kosova ili kako se to već kaže, teritorijalnog integriteta Kosova. Kjo deklarat e re, që ndjek agresionin e 24 shtatorit, tregon hapin e radhës të Serbisë, pasi nuk u sankcionua për sulmin e saj terrorist. Tregon kërcënim real për stabilitetin, paqen dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Rusia e humbur në dëshirën e saj për hakmarrje ndaj bashkësisë ndërkombëtare për Ukrainën, po provon ndezjen e secilës votër të krizës në botë. Në Ballkan, ajo e ka sërmin. Po jetojmë në kohra kur autoritarizmat dhe fashizmat e pamposhtur dikur janë integruar për brenda institucioneve e shoqërive të administruara. Agresionet, sulmet dhe ato më të rëndat po administrohen në një mënyrë të kujdesshme, por jo edhe të barabartë. Ndaj kësaj gjendje, duhet të jemi të përgatitur e në krye të detyrës. Grupet fashiste që strehohen në Serbi, po që se provojnë diçka, do ta marrin përgjigjen e njëjtë para 2 muajve. Republika e Kosovës është republike qytetarëve të saj, e të gjithë atyre që duan të jetojnë lirshëm dhe synojnë një të ardhme prosperuese.